Fillon nga e para me Boni Sala. Por një samaritan që po udhëtonte, i kaloi afër, e pa dhe kishte dëmshuri, dhe mbasi ju afrua, ja lidhi plagët duke ja larë me vaj dhe me verë. Në shëmbulltyrën e samaritanit që udhëtonte, një gjë është e sigurt të themi se samaritani po shkonte diku. Por kur pa një burr të rrahur keq në rrugë, la më njan çfarëdo që duhej të bënte dhe u kujdes për të plagosurin. Madje edhe pagoi për kujdesin e tij. Kur ai pa një nevojë, u përgjigj me dëmshuri dhe i la më njan planet e tij. Në ditët e sotme, numri atyre që janë në nevojë është i shumtë. Raportimi i lajmeve 24 orë në 7 ditë javës, i një numri të konsiderueshëm fatkeqësisht, ose na ka bërë të pandjeshëm, ose na ka paralizuar nga shqetësimi i tepërt. Të dyja reagimet janë pasojë mungesës së një lidhjeje personale me viktimat. Shumë prej nesh janë të gatshëm të ndihmojnë dikë që e njohin. Por tragjedia globale është shumë e madhe për ne. Zgjidhja qëndron brenda problemit. Përgjigjuni nevojave që shfaqen përpara jush. Ky është vendi dhe kjo është koha e duhur. Nuk kemi përgjegjës për ato që është përtej fuqison për ta kontrolluar, por jemi thirrur për të lehtësuar vuajtjet e atyre pranë nesh, ashtu siç bëri samaritani. Stërvituni që kur i shikoni këto nevoja, t'u përgjigjeni atyre me dëmshuri. A mund të gatuani diçka për fëmijën tuaj shtatzën, apo të çoni një refugjat në një ndër klinikat mjekësore më të afërta? Çështja është që të lëmë njëan planet tona dhe të kushtojmë kohë atyre që kanë nevojë. Kur të fillojmë të shohim realitetin e nevojave të përditshme përreth nesh, vështirë se do vazhdojmë rrugën tonë pa treguar pak dëmshuri. Filloni të planifikoni se si mund të ndalni udhtimin tuaj për të ardhur në ndihmë të tjerëve. Ndoqët një moment reflektimi nga Boni Sala. Fillon nga e para me Boni Sala.